Universiteti Fanoli në Korçë vion punën në funksion të plotë të detyrave dhe rolit të tij. Kështu është shprehur zyrtarisht rektorati i këtij universiteti pas lajmeve se ky institucion do të mbyllej për të bashkuar me Universitetin e Tiranës. Megjithatë, ne do të lidhemi drejt për drejt me kolegen tonë në Korçë, Ftyola Fili, për dhënë më tepër sqarime. Ftyola, të përshëndes. Përshëndetje Erdi. Dhe përfundimisht ka një vendim për mbylljen e Universitetit Fanoli në Korçë? Në fakt, ky nuk është një vendim, ashtu siç e cituat edhe ju, më herët, Senati Akademik i Universitetit të Korçës ka ndërmarrë një nismë për nisjen e procedurave për hartimin e një strategjie afatgjatë që do t'i rezistonte sfidave me cilat është duke u përballur Universiteti i Korçës për momentin, siç është ulja e numrit të studenteve apo raporti mes stafit akademik dhe studenteve. Dhe gjithë kjo nismë ka të bëjë me nisjen e procedurave dhe me koordinimin e kritereve për bashkimin me Universitetin e Tiranës. Ky në fakt ka qenë një lajm i bërë publik gjatë ditës së djeshme që ne kemi transmetuar në edicionet informative të radio-televizionit shqiptar, ka qenë në një konferencë përshtyp vetë rektori i këtij universiteti, profesor doktor Dimitri Bello, që ka bërë të ditur për mediat pikërisht këtë vendim të Senatit Akademik. Ndërkohë, po sot është mbledhur sërish Senati Akademik për të rishqyrtuar edhe një herë këtë nismë të ndërmarë pak ditë më parë, pas një diskutimi të gjatë në fakt në njësi bazë dhe në njësit qëndrore, duke rishërtuar edhe njëherë këtë vendim dhe për të parë gjitha hapat dhe procedurat që do të ndiqen, për të arritur më pas për një ribashkim me Universitetin e Tiranës, për të shpëtuar atë që ne cituam pak më parë, që rezikon ndoshta Universiteti Korçës, por edhe universitetet rajonale për shkak të uljes së numrit të studentëve që mund të rrezikojë mbylljen e disa programeve të studimit apo edhe mbylljen e universiteteve. Në fakt, përmes kësaj deklarate përshtyp që ka bërë rektorati ditën e sotme, ka ritheksuar edhe njëherë se është thjesht një nismë dhe po nisin procedurat dhe për të parë se si do të koordinohen kriteret mes dy universiteteve dhe nëse do të jetë mundur më pas për t'u propozuar Ministrisë së Arsimit dhe për të pritur më pas një vendim i Këshillit të Ministrave nëse mund të bëhet zyrtarisht një bashkim i tillë i këtyre dy universiteteve për ta kthyer Universitetin Fan Stilianoli të Korçës në një korpus kryesor të Universitetit të Tiranës. Dhe kjo bëhet jo vetëm me qëllimin e rritjes së numrit të studentëve dhe shpëtimit të Universitetit të Korçës, por edhe të profilizimit të këtij universiteti për të shpëtuar atë nga gjithçka tham pak më parë dhe për të rritur cilësinë në mësimdhënie dhe për t'u përshtatur sa më shumë tregut të punës. Përmes kësaj deklarate përshtyp, gjithashtu është bërë ditur se Senati Akademik, rektori, rektorati, por edhe dekanët, vijojnë punën e tyre normalisht në kuadër të gjithë veprimtarisë akademike dhe në funksion të rolit që ka ky institucion i arsimit të lartë. Ftyola, të falenderoj për këtë informacion të dhënë. Faleminderit juve.